mirëm brema, dhe mirë se keni ardhur në emisionin tim të dytë, ai, ajo, edhe unë. Mos harroni të vini kalamajrit në gjumë, se s'jam për ta këto mua bete. I vut, i lojt. Tashti, sonte kemi për temë si të forcohet dashuria midis dy partenerve. Tashti, kjo temë është shumë gjerë, e gjatë dhe shumë thellë. Urdhro. Alo, doktor? Po? Si ishte ajo e para, se ka marrë vetëm këtu të fundit, e gjatë dhe shumë thellë. E gjerë. Faleminderit. Të lutem. Pra, si që po ju thoshja, ka një marrëdhënie midis burrit edhe gruas. Vazhdojmë aty ku e lëm. Më kujtohet njëherë kur isha doktor i ri, njëherë kishin një problem në ndërmarrje një çift dhe kishin në krizë seksuale. Por e zgjidh, u zgjidhi partia. Se kish partia atëre. Tashti, cila parti do t'u zgjidhi? Ato janë pa fund. Hajde, more, hajde. Se fundit nuk i dihet ku është fundi. Në fund të fundit. Alo. Po. Alo doktor, një pyetje kisha. Urdhro. Jam një vajzë 16 vjeçë. Të lumt. Jam bukuroshe doktor. O të lumt të prap. O doktor, çfarë roli luan në dashuri takat e larta? Takat apo tangat? Takat. Takat. Takat? Pa. Tashti, është e vërtetë që takat luajnë një rol të rëndësishëm në marrëdhënie. Ato ftojnë partenerin, ajde shkojmë në disko. O, doktor, urdhro. Mi që ma kujtove, po tangat, çfarë roli luajnë? I ka palaqë, hajde i ka. E, po që është bërë ki brezë sotëm dhe përfitoj nga ky rast, t'ju bëj thirje gjithë qupkave të shkollës, e për e mos vishni taka. E, ju ke qenë gjagja, keni ko, në regull. Po që keni mërës. Urdhro. Alo. Mirë mbrëma, doktor. Mirë mbrëma. Urime për emisionin, ju ndjeki familjarisht. Doktor. Nuk ju dëgjova, ma. Si ishte kjo? Ju ndjekim familjarisht. Faleminderit, mor. Djal. Unë do thoja fatkejsisht po. Doktor, kam të lutem, kam një problem. Urdhro. Unë dua të bëhem gej. Dua të bëhem gej, po s'di si t'ja bëj. Çfarë më këshilloni, doktor? Tashti. Wow. Më falë se nuk e kuptova. Tani apo tashti? Tashti, ore, tashti. Për 15 minuta jam aty, doktor. A ty morë birë të lehka qeni shtrirë. Ua,
Ke i nati që më lef qeni mua. Po qinat ke mun mërbir si kur le qenim, qeni jat le. Neze, neze, më kujtohet njerë, me gjitha të do të them një tjetër. E diti mërbir kush është ai person që ja ka futur gjithë botës? Jo, ma trego, doktor. Është ai që shpiku su postën. Iktashti, haj. E, po që jam bërë bërë si prafti këta njerës mërë. Ta një vajti dhe ora në azuri su thamë do të qadonim. U uroj një natë mirë dhe mirë mbrëma në emisionin tjetër.